Travel Club on air. Jemi rikthyer në transmetimin tonë të drejtë për drejtë kësaj paradite. Jemi live në Travel Club këtu në valët e Radio Travel dhe siç ju paralajmëruam në studio, jemi me kolegen tonë, gazetaren jetona Koçibelli, të cilën sot e kemi ftuar si PR i Tirana International Film Festival, një prej eventeve më të bukura që do të nisë pikërisht mbrëmjen e sotme në kryeqytet, më në fund për të na qetësuar paksa dhe për të përfshirë në përditshmërinë tonë të kryeqytetit. Jetona, mirëmëngjes, mirëserdha. Mirëserdha. Mirëmëngjes vajza. Si u zgjova sot? Ju falenderoj për ftesën. Në fakt nuk ka qenë një zim nga më të mirët, le të themi, duke qenë se kam qenë vetëm me 2 orë gjumë. Por okay, ishte e thënë që shqyr ta kalonim këtë, ta kalonim me qetësi dhe pa dëme në njerëz dhe uroj që njerëzit tashmë të jenë rikthyer normalitetit edhe të mos panikosen, të vazhdojnë jetën e tyre. Këto janë gjëra që ne nuk i parashikojmë dot, vërtet kuptojmë që jemi shumë të pafuqishëm. Shumë të pafuqishëm dhe edhe pse jemi shumë të qartë që nuk e parashikojmë dot, sërish na përfshin ajo turma për të besuar lajme të tilla. Gjithsesi çdo që ka kaluar, ne jemi këtu pikërisht për të folur për gjëra të bukura sot. Edhe për të folur pikërisht për eventin më interesant, më serioz le të themi dhe më të bukur të kryeqytetit, Tirana International Film Festival. Sot nis dhe ka një temë dhe moto shumë interesante. Ky edicion i 17 apo jo? I 17, po tashmë në rast se ta marrim në rastin ose në moshën e një fëmie, tif është një, në moshën e një njeriu tif është një adoleshent tashmë. E vërtet. Por një adoleshent që ka korru gjithë sukses sepse ka arritur në dyert e Akademisë së Artit dhe të Shkencës së Shtetit Bashkuar të Amerikës ose ashtu sikur se ne të gjithë e njohim si Oscars. Në fakt është paksa e paqartë ndoshta për një pjesë të atyre që e kanë ndjekur tifin përgjatë viteve, por a mund ta shpjegosh pak se si kanë bërritur deri në Oscar, si u bë mundur adaptimi deri në këtë event gjigant, a kishte ndonjë le të themi kërkesë të veçantë që ky festival të bëhej pjesë e Academy Award? Patjetër, në vitin 2017 drejtori dhe themeluesi i TIFF-it, zotja Grondomi, ka bërë një kërkesë pranë akademisë dhe ata kanë shqyrtuar, i kanë kërkuar vetëm një listë seleksionave, pra të zgjedhjes së filmave. Dhe në bazë të saj kanë gjykuar që TIFF-i plotëson kriteret që të sugjeroj një film për listën e gjatë të filmave short të shkurtër në Oscar. Pra fituesi i kategorisë short që do të vlerësohet nga një kategori, nga një juri ndërkombëtare, ka të drejtën që të shkojë në listën e gjatë dhe të merret si sugjerim për në Oscar, pra për garën zyrtare që do të vijoj kësaj here për edicionin e 90, pra se 89 sapo kaloi. Kështu që prej 2017-s kur bëj aplikimin vjet ishte viti parë le të themi që ne hapëm lajmin e madh, mua më kujtohet shumë mirë isha në jurinë e medias. Këtë vit nuk do të kemi një juri medias. Edhe ishte një lajm shumë i madh dhe i bukur për Shqipërinë. Dua t'ju kujtoj vetëm një gjë. Duke futur në kategorinë Oscar qualifying, automatikisht ky festival filmi hyn në 92 festivalet më të mira të botës. Okej, okay, çka do të super lajm. Po. Çka do të thotë që në rast se marrim rajonin, festivali i Sarajevës, që është disa fish më i madh se sa TIFF-i, e ka fituar këtë drejt pas TIFF-it. Ndërkohë që Italia fqinje, që ka pafund festivale, vetëm festivali i Venecias ka të drejtën e Oscar qualifying. E dim të gjithë se sa prestigjios është Festivali Venecias dhe se sa shumë merret për bazë kur vjen puna tek çmimet e mëdha Oscars. Kështu që është ndër të paktën në rajon, le të themi, është ndër të paktën në rajon. Për rajonin është një lajm shumë i madh. Për rajonin është një lajm shumë i madh për Ballkanin. Kështu që dua t'ju them vetëm një gjë, vajza që ndonjëherë glamuri, tapeti kuq, se sa para shpenzohen etj etj nuk janë shumë të rëndësishëm. Ata kërkuan vetëm një listë të filmave edhe vlerat artistike të përzgjedhjes. Vlerat artistike të përzgjedhjes së këtyre filmave bëjnë që ky festival të jetë Oscar qualifying. Prandaj un kam edhe një thirrje për gjithë të rinj që janë të apasionuar për kinemas, nuk ka rëndësi parat. Të rëndësishme janë idet. Fituesi Kanës këtë vit ka bërë një film me buxhet zero. Ka gjuruar për 8 orë, një regjisor shumë i ri grek, unë e kam intervistuar, ka gjuruar për 8 orë në një pikë karburanti, një histori
një flirt midis dy homoseksualve dhe ai doli me trofeun e fituesve nga Kana. Florence Papas ka bërë një film po me buxhet shumë të ulët, i cili është nga bashkëpunëtorët më të ngushtë të festivalit. Filmi i tij Open Door do të mbyll edhe festivalin si një metaforë derë e hapur, le të themi me mbylljen e festivalit, duke lënë një derë të hapur. Florence Papas ka bërë një film artistik të gjatë, Open Door, që pati premierën ndërkombëtare në festivalin e Sarajevës dhe ishte në konkurim zyrtar aty. Sërish me një buxhet shumë të ulët, Erenik Beqiri na çoi në Cannes si parë shqiptar në competition zyrtar, në konkurim aty, që po ashtu ka bërë një film me buxhet shumë të ulët. Prandaj le ti përqafojmë idet. Le ti ftojmë të gjithë ata që kanë pasion edhe dëshirë. Po. Edhe të bëjmë kinema, edhe të bëjmë kinema me ngjyra për mendimin. Jetona, duke qenë se ai është shumë brenda TIFF-it këtë vit. Faleminderit. A mund na tregosh pak se si janë temat që kanë trajtuar veçanërisht regjisorët shqiptarë në filma që do të jenë pjesë e festivalit? A ka alarmi të tyre? Ëm, Në fakt TIFF është një festival që më tepër ka filma të huaj ndërkombëtar, sigurisht që nuk mund të le pa përmendur këtë filmin e regjisorës nga Kosova Lendita Zeqiri, e cila flet për luftën, më saktë për pasojat pas luftës, se si pasurohet tek një fëmijë e vogël. Agas House quhet filmi, shtëpia Agës, pra, tek një fëmijë e vogël i cili rritet mes pesë grave, si pasurohet drama e luftës tek këto gra dhe më pas se si e përjeton ky fëmijë e vogël diku tek 4-5 vjeç. Është një film që tregon realitetin e Kosovës periferike, le të themi, është edhe me një gjuhë të vrazhë, tamam me atë dialektin e theksuar të Kosovës. Është një zgjedhje qëllimshme nga regjizorja. Është një film i cili të ve përballë pikpyetjeve të ndryshme, por është një film i cili sërish nuk shkëputet dot nga lufta, ashtu sikur se shumica e prodhimeve që vijnë nga Kosova. Dhe unë kam pyetur regjizoren për këtë, thash pse duhet ndodh kjo gjë? A nuk ardhë koha që në Kosova t'i ofrojë audiencave të botës filma me tema më me ngjyra, sepse ne jemi njerëz që edhe na pëlqen të qeshim, edhe na pëlqen absolutisht të pim kafe. E kemi vërtetuar në pasere. Jo, tha po nuk bëra një film për luftën, por për pasojat e luftës. Filmi që e sukseshëm sepse pati premierën ndërkombëtare në festivalin prestigjioz të Carlo Vivarit, kështu që unë nuk kam çfarë të them për cilësinë e filmit, por për temën e kam në kontekstin e të qenit pak dark. Unë nuk e di përse regjisorët e Shqipërisë të Kosovës pëlqejnë këto lloj temash, mbasi është një kompleksiteti që ne kemi për t'ju servuar botës, tema që ata mund të na pëlqejnë, tema që atyre mund të duken egzotike. Ndërkohë që unë për shembull mendoj që duhet ta fillojmë nga gjërat më pozitive ose nga gjërat tona autentike, për shembull filmi Parullat i të ndjerit Gjergj Giovanni. Në momentin që është faqur në Cannes, para disa vitesh, ka pasur një bujtje zakonshme dhe francezët e kanë pëlqyer ai shumë, ama ishte një histori shumë lokale. Në bazë të skenarit të Yljet Aliçkës, ishte një histori personale vetas, si një mësues në fshat me ato parullat e tjerë tjerë. Prandaj unë jam e bindur që temat që vijnë nga jeta jonë e përditshme, nga autenticiteti, identiteti dhe nga gjërat tona të zakonshme, janë do të mund të pëlqejnë më shumë. E kuptoj. Sa aplikime pati këtë audicion? Sigurisht që në momentin që u mor vesh që prej vitit shkuar, pra që është marr vesh që është Oscar qualifying, aplikimet janë arritur në mënyrë të jashtëzakonshme. Unë nuk mund të them për një numër të saktë sepse nuk jam marrë unë në selektimin, është marrë vetë drejtori festivalit edhe stafi tjetër. Unë kam një rol tjetër që merr me median dhe me moderimin, kështu që nuk di të jap një numër të saktë për këtë, por mund të them që patjetër është rritur shumë. Në rast se do të flasim për një numër total, janë 200 filma që shfaqen në ekranin e madh në tre kinema, në Kinema Millennium, Kinema Gimi dhe në Code, ku do të jepet edhe programi jonë i veçantë Transition, pra një tranzicion në pallatin e qeverisë, është një konflikt tjetër që arti e ka këtë fuqi. Dhe nga këto në kategorinë e filmave konkurues janë 93. Okej. Okay. Disa tjetër janë shfaqje speciale. Okej. Okay. Dhe ju lutem duhet ta përmend këtë që sonte ne do ta çelim
me një special screening që do na lësh përpastaj këtë. Okej, surpriza të bajon. Unë e kuptoj që ti je një gazetare që nuk pushon. Mos fola shumë, ju kërkoj ndjesë. Por prit. Të kemi marrë në intervistë. Okej, në fakt do bëjmë një shkputje tani muzikore për gjithë ata që janë duke na ndjekur tani edhe për të relaksuar disi. Do të rikthehemi për të folur sërish për festivalin edhe për ato surpriza që keni rezervuar për mbrëmjen e sotme, që do të jetë hapja edhe për disa detaje të tjera. Kështu që shkëputemi vetëm për pak dhe rikthehemi sërish në studio. Travel Club on air. Rikthehemi sërish në transmetimin ton të Drejt për Drejt të Travel Club. Jemi në studio me gazetaren Jetona Kuçibelli, është PR i Tirana International Film Festival që nis mbrëmjen e sotme dhe përgjatë gjithë javës do të kemi mundësi të ndjekim, siç na citoi Jetona, 200 filma në 3 kinema në kryeqytet. Ne dëshirojmë të të pyesim pak Jetona për filmin që do të hap në Tirana International Film Festival. Në fakt edhe unë kurioziteti im i parë fillesi star kur po bisedoja me Agronin ishte të dija kush film do të hapte festivalin. Mbaj mend që vjet kemi pasur të pacensuruar Once Upon a Time in America. Sigurisht një film i jashtëzakonshëm, sepse janë bashkuar dy gjeni italian që e kanë bërë atë film dhe ishte i pacensuruar, pra një version shumë i gjatë, rreth 4 orë, së bashku edhe me ato skenat të cilat nuk i kishim parë më herët ose rëndom. Edhe kuriozitetin i madh ishte me çfarë do ta çelim këtë vit. Pas shumë diskutimesh vendosëm për Almodovarin. Pedro Almodovar, patjetër që është një ndër regjisorët më të mirë të Europës të kësaj kohe që ne jetojmë, është një regjisor shumë kompleks. Unë mendoj që është një ndër ata regjisorët që njerëzit mund të thonë që filmat e tij janë pak weird etj. Unë them që me të nuk ka një rrugë të mesme, ti ose dashuron punën e tij ose nuk e kupton. Ose thjesht nuk pëlqen, pra nuk ka që jo m'pëlqeu apo jo s'm'pëlqeu. Është filmi i tij fundit, Pain and Glory, që do të çel special screening, pra ceremoninë e sotme pas ceremonisë do të jetë filmi i hapës dhe mikpritës. Është film me cilin ai ishte në Cannes, në festivalin e Cannes, se prezantoi aty. Është një film shumë interesant sepse aty na përshkruan jetën e një regjisori i cili është një regjisor shumë i suksesshëm dhe e përjeton, le të themi, kënaqësinë e suksesit të tij, e glorit të tij, nuk po mbjem fjalën shqip, por nga ana tjetër, po fitores, le të themi, të tij. Por nga ana tjetër është një yrë që vuan dhimbjet shumë ta fizike dhe psikoza, njëkohësisht edhe problemet veta të psikologjike, kështu që është një film shumë kompleks, është një film psikologjik, është një film i fort dhe shumë interesant, kështu që unë i ftoj publikun, pavarësisht se ceremonia është me ftesa e para, por ftoj publikun që ta gjejë dhe ta shoh këtë film kudo që të ketë mundësi, ashtu sikur se ftoj edhe publikun që në vazhdimsi të vizitoj sallat e kinemas, sepse përveç Almodovarit do kemi mundësi që shohim edhe filmin e fundit të Yorgos Lanthimos. Për gjithë ata që nuk e njohin emrin e tij, mund t'ju them vetëm që është regjizori The Favorite. Okej. Filmi jo pak i dëgjuar. Po, filmi tepër të famshëm që doli edhe me trofeun si Best Actress të Olivia Colman, pra aktorja me mirë protagoniste për edicionin shkuar të 89 të Academy Awards. Me qënë se jemi këtu tek Best Actress, cilët janë personajët më të rëndësishëm, më të mirë të cilët duhen përmendur nga filmat që do t'jenë pjesë marës? Po, ashtu si kur se unë ju përmenda pak më herët, e fillojmë pra me Almodovarin, filmin e tij, se regjisorin s'mund ta kemi normalisht. Ka kosto. Film, pa ka shumë kosto, është e vërtetë. Filmin e Lanthimos do të kemi, nuk mund të lë pa përmendur dy anëtar të akademisë, Ali Asgharin dhe Farnos Samadin, që janë të dy një çift shumë i këndshëm që vjen nga kinemaja iraniane. Dhe kur flasim për kinemanë iraniane, ju dini se sa ndikim ka aktualisht në botë. Kështu që është një nder dhe privilegj që do kemi dy anëtar të akademisë këtu. Madje Farnoshi është edhe në juri, pra do të vlerësoj Best Short, filmin që ka gjasat më të mëdha që të shkojë edhe në Oscar. Dhe pastaj premiera
unë dua t'i përmend që do kem publiku do të mundësin që të ndjek premierat kombëtare si The Father, që ka qenë fitues në festivalin e Carlo Vivarit për këtë vit, Take Me Somewhere Nice, që ka qenë fitues si festivali i Sarajevës për këtë vit, Agas House, siç e përmenda, të regjisores nga Kosova Lendita Zeqiraj, do ta mbylli me Open Door të Florence Papas, që po ashtu pati konkurim zyrtar në festivalin Sarajevës, kështu që kaq punë përmend për momentin, okay, se janë shumë filma. Për më tepër ndiqni edhe programin retrospektiv dhe temën e tranzicionit që ne sjellim si rikujtim të 30 vjetorit të rënies së murit Berlinit. Mm-hmm. Ndaj është përgjithësuar të jetë tema e festivalit. Kështu që patjetër që edhe kjo do të ketë një vëmendje të veçantë. Ky është një program që zhvillohet në kryeministrinë kod. Okej. Okay. Do jesh kaq elegante edhe në ceremoninë hapse? Sonte në mbrëmje? Të falenderoj shumë për këtë. Je moderuese. Faleminderit e dashur. Unë do përpiq tani është mëngjes, le ta them këtu të zbuloj një sekret. Unë kam vetëm 2 orë gjumë, sepse jo të mjat personale, nuk kishe paniku im, po i njerëzve të dashur, për shkak të tërmetit, edhe nuk kemi patur mundësin që të bëjmë gjumin e zakonshëm rehat në shtëpi. Por që e sigur që në mbrëmje do shkëlqesh. Do të mundohem që të bëjmë të mirën time, pa tjetër, kam gjetur disa latë shumë të mirë që do të merën me imazhin time, edhe pasaj pjesa tjetër është intelekti dhe ajo çka unë jam, kështu kjo është më e rëndësishme, besoj. Në çfarë ore do të nisë termini? Në 18:00, në orën 18:00 do të jetë ministria e kulturës, zonja Elva Margariti, do të jetë kreu i Qendrës Kombëtare të Kinematografisë, sigurisht drejtori themeluesi Agrondomi. Pas një fjale të shkurtër, mirëseardhjes me një gotë verë dhe ashtu sikur se është tradicionalisht të miqve besnik të festivalit, do të fillojmë me shfaqjen e filmit. Ne të urojmë shumë suksese. Faleminderit vajza për ftesën. Unë të urojmë ditë të mbar. Ditët në vim me kënaqësi më të madhe, kam merak të madh që të vini. Falenderojmë shumë që ishe me ne në studio edhe punë të mbar dhe shumë suksese për gjatë gjithë kësaj jave. Ne do të shkëputemi këtu në transmetimin tonë të Drejt për Drejt me Jetona Koçibellin dhe do të rikthehemi vetëm pas pak me të tjerë të ftuar interesant këtu në Travel Club.